Qindra efektiv nga policia e Tiranës dhe forcat e sigurisë kombëtare do të angazhohen ditën e nesërme për protestën e thirrur nga opozita përpara parlamentit. Organizatorët e kësaj proteste kanë kërkuar 5 orë leje. Në perimetrin e parlamentit janë instaluar kamera me rezolucion të lartë për të identifikuar lëvizjet e protestuesve. Gjithashtu në rast incidentesh, në gatishmëri do të jenë edhe forcat Renea. Për të folur pikërisht për protestën e nesërme, në studio jam me zotin Klevis Balliu, shef organizativ tek Rithemelimi. Zoti Balliu, mirëseerdhët, kënaqësi që ju kam në studio. Përshëndetje, kënaqësi ime. Përpara se të flasim më në detaj për protestën, do doja të dalësha në një opinion për momentin e ditës së sot me vizita disa orëshe Melonit në Shqipëri. Si u duk kjo vizitë në kuadër të kampit refugjatëve etj etj? Çiko, faleminderit për këtë pyetje, se kam parë edhe shpesh analizat. Meloni është në drejtën e saj ta bëj atë. Dhe ajo e bën për shtetin e vet, se nuk ka shtet që do të ketë një lumë aq të madhe migrantësh në vendin e vet. Dhe për këtë arsye, sepse ato mund të kërcënojnë sigurinë, ja është e pamundur të kontrollohen. Dhe për këtë arsye Meloni do t'i heqë për interesin e shtetit vet, se ajo e do shtetin e vet. Dhe ka gjetur njërin që nuk e do shtetin e vet, që thotë më jep mua vetëm të kap ndonjë leku. Kjo është e gjithë historia e kësaj. Meloni do ta mbështesë Ramën se thoshë që qyçi gjeta njërin që e pranon se nuk ka shtetar tjetër që do shtetin e vet, që do mund të pranon të këtë ngjarje, të pranon të këtë lumë të madhe migrantësh. Aq më tepër kur bëhet fjalë për Shqipërinë, dhe ku i pranon ai këto? Në Shëngjin, në mes të turizmit, ky që bën sikur ka shpikur turizmin. Ajo patjetër që do ta shkatroj. Tu 500 veta kanë ardhur nga Siria dhe nuk kalon dot në atë që quhet zona e vorrit bombit, sepse i kanë zatuar 10 lagje dhe shkon as policia. Atje thyen dyqane, vidhet, vazhdimisht. Zdalin këto. 500 kanë qenë atje. Shikoni tani këtu si për merren përsipër masat e sigurisë, merren përsipër. Do të merrnin mbi kesh. Të gjitha atje, ata s'erdhën pa dashje. Dhe atje pa marrveshje kanë ardhur. Të gjithë u me marrveshje vinë, se nuk vjen njëri me anije pa marrveshje. Por, ti çfarë sigurie ke këtu? Ti nuk kontrollon dot fushkruajin. Ti fushkruaj një Walter Bami, Durim Bami nuk i ke kontrolluar dot. Si do kontrollosh ti këta? Që si diga janë, ti s'ke as teknologjinë për t'i kontrolluar, ti s'ke ekonominë. Po mirë, do t'ju akthejmë këtë, tha, deti që na ndau, do na afroj dhe ty, për shpirë dhe ne mirë njohje. Na afrojsh me avion, po në mirë njohje pra. Ata nuk është se nuk na njohin, edhe ne i njohim dhe ata na njohin, dhe ata na duam dhe ne i duam. Por në një moment të tillë politik do të ndihmoj Melonin. Po të shumë ti do të një bosh Melonin për të shkatruar vëndin tënë? Që të thot kjo? Ti nuk je shefi shtabit Melonit. Ti e kryeministri i Shqipërisë. Ti si kryeministri i Shqipërisë mbron interesat e Shqipërisë. Unë po të isha në vend Melonit, do bëja të njëjtën gjë. Do t'i merrja, do t'i hiqja, t'i çoj në një vend tjetër sepse shkatrojnë vendin tim. Dhe cënojnë sigurinë e vendit tim. Pyetja ngrihet, ky njeri çe ka këtë që i merr? E ka biznes. E para kjo, e dyta. Duhet të ndalemi pak se shkojnë në vimësi të kësaj. Kemi raportin e Rajt. Kam parë një nga deklaratat më të tmerrshme dhe më të frikshme që paralajmërojnë një situatë dramatike për vendin. Edi Rama sot mendon që është Shqipëria. Edi Rama sot mendon që është Shqipëria. Nëse s'është ai se ekziston Shqipëria, sipas mendimit të tij. Edi Rama dje doli dhe tha pikërisht distancohet nga opozita që jep këto mendime sepse ne do ecim vetëm përpara, tha jemi në 20-30 dhe kush vazhdon ta lufton e ka kohë tha se jemi ne. Në këto 12 vite Edi Rama ka ecur vetëm përpara, sa ishte me shpi me qera, sot ka 16 metra katror vil. Jo, po të kisha këtë mendësi do rria te konaku im në Katun, sa po. Jo, po të kishte mendësinë e duarve të pastra Edi Rama, nuk do të kishte 16 metra katror vil, po do vazhdonte të shtëpia me. Do ishte akoma me 2 milion lekë në bankë, jo me ABI bank. Ky ka bankën e vet sot. Pra, që mos bëjmë reklam kot tani. Po. Jo, nuk po i bëj reklam, po jap një fakt. E kuptoj. E dyta. Ai tha që un nuk referova kësaj, po referova, ai tha, është dëmtuar Shqipëria, është goditur Shqipëria, është sulmuar Shqipëria. Nga një media. U tha për Shqipërinë media. Më nxirrni një fjali dhe un do bëj dakord nesër martesën e Partisë Socialiste. Ku e ka sulmuar Shqipërinë? Ka thënë Edi Rama është i lidhur me drogën. Në gjë re këtu për ne e dim gjithë që është i lidhur me drogën. Ai mori trafikantin futi në parlament.
Ai mori trafikanti bëri kryetar bashkisë. Ne referohen jo? Dëshmisë, shikoj, referohen dëshmisë. A është vërtet kjo që them unë që trafikant droge u bë ministri që është i shpallur në kërkim, kërkon azil politik, intervista të kësaj natyre. Faleminderit për ndihmën për procedurën e tij. Jo çdo gjë që thot ai pa u kryqëzuar me të dhëna të tjera mund të merret e mirë që ndaj ne duhet jemi shumë të kujdesshëm. Unë dhe e pyetën. Me një kamerë gjysmë të fshehtë, të cilën ai nuk e shihte në sigurt kur i referoi. Unë dhe e pyetën. Arben Ameta, në zëvëndës kryeministër, nuk e kam bërë asun dhe asun. Absolutisht, që është zoti Rama që ka përgjegjësi morale. Me që se lidhet me Italin, dhe në Itali, Totorina, këte i tha gjykatësve, ju dëgjoni Bushetën që është vrasës, që është hajdut dhe që është kriminel, dhe Edi Rama po i thotë, Busheta e Edi Ramës është Arben Ametaj. Arben Ametaj po i thoshe diçka pa e ditur që po merreshe në intervistë. Dhe ne duhet të fokusohemi tek gjërat e rënda që ai tha. A është e vërtetë se ne kemi të fotografuar dhe ka ndodhur një tjetër gjë e rëndë që kryeministri ka pranuar që ka bërë krim? Kryeministri me dashje, pa dashje, ka pranuar që ka bërë krim, sepse kryeministri tha publikisht, po më kanë ardhur në zyrë për të kërkuar një licencë kazinoje. De fakti është që kazinoja është bërë dhe luftar hyjsa është punësuar atje. Po ç'pun keti me licencat e kazinove? Ç'pun ka kryeministri me licencat e kazinove? Ne ka dhënë shteti si kanë dhënë unë, unë pres njerëz. Po ç'pun ka, e pranoj që kanë ardhur në zyrë për këtë punë. Ç'pun kanë vinë te ty? Ktu ka drejtori, ktu ka shtet, apo shteti është ky? Se ky është koncepti, kjo është frika më e madhe në gjithë në këtë diskurs. Ai sot mendon që ky është Shqipëria, ky është shteti. Pra ti nuk mund ta sulmosh të, po kush e ka këtë mendësi? Këtë mendësi e ka pas Lenini, Stalini, Hitleri dhe Edi Rama. Dakor. Dakor. Jemi këtu. Vim te opozita, puna e opozitës organizohet një protestë ditën e nesërme. I frymëzoni dot njerëzit ju me këtë gjetje të Rajit, me reagimin e Ramës, me emrat që përmenden gjatë gjetjeve. Frymëzohen njerëzit në këtë vend më Klevis apo është vështirësuar? Është situatë shumë e vështirë, ç'është e vërteta. Unë vjen keq e them. Po këtu nuk bëhet fjalë për të frymëzuar njerëj. Tu bëhet fjalë për të reaguar për një ngjarje të rëndë. Në qoftë se nuk reagon kur kapesh duke të dhjedhur, apo duke... A dini unë që sot kemi ne, në Ballkan jemi, jemi shteti me më shumë përdorues droge. I shikoni këto vrasje të, i shikoni pak moshën mesatare. Janë 28, 27, është i gjithë një brez i rritur në qeverinë e Ramës. Sepse sot ti je kriminal, është trendi. Të merresh me drogë, është trendi, je çunat e Londrës, je çunat e Hollandës. Këtë bëri ky. Nuk është trendi ti është pedagog, ti është intelektual, gazetar, analist. Ky është njëri kot. Dhe quhet shkrimtar sot çfarë vlere ka? Shkrimtarët sot nuk paguajnë dot shtëpi me qira. Kurse këta kanë shtëpi të kulla. Po mirë bëhet që pastrohen paratë thot në përkulla, se vin lek, po nuk vin lek për tek ty ato. Thon kanë bërë këto hotele të mëdha, hotele të bukura. Shkoni dot ju 500 euro nata? Nuk shkoni dot. Po ato janë për ne. To janë për këta njerëz. Tani, në këtë situatë ti reagon ndaj kësaj situate. Frymëzues duhet të jetë një program politik, duhet të jetë një projekt ekonomik, duhet të jetë një qasje shoqërore. Ato janë frymëzime që ka për borxh të bëj Partia Demokratike, opozita në tërësi. Po në rastin konkret, reagimi është detyrë qytetare për ndaj fëmijës tënd. Reagon, ka më nerv reagues? Nuk e di, po ajo neve nuk mund të na ndali që ne të mundohemi dhe të bëjmë maksimumin që t'i çojmë informacionin njerëzve. Është detyrë kësaj opozite, për sa kohë që uan veten opozit. Sikur një person të dali atje, për sa kohë kauza është e drejtë, ti duhet të jesh pranë atij. Unë nuk e shoh për çështje numrash, se këtu numrat nuk hyn punë më. Nuk kanë më lidhje shifrat, se këtu vidhesh me numrat. A është e vërtetë që këtu kanë dalur dosje pa fund për vjedhje vote? Po në Shqipëri, nga i gjithë rajoni, një statistikë tjetër, është i vetmi vend Shqipëria që s'ka të dënuar për vjedhje nga pala e qeverisë. Në rajon është e vetmja. Ktu ka të dënuar, nuk e di nëse është dënuar akoma ai Beleri, por të dënuar nga pala e qeverisë për vjedhje vote në Shqipëri nuk ka. Kjo është zyrtare. Është qartë. Domethënë, pra në këtë kontekst unë nuk e shikoj më çështjen a sa veta do vinë, sa veta do vinë. Besimi im është që njerëzit dalin, sepse unë i shoh njerëzit dalin çdo ditë tek rruga shpresë. Dalin çdo të martë, do është në mëngjes, 11 mëngjesit, çdo njeri ka punën, duhet shkoj të merret me fëmin, duhet shkoj në shkollë, të rinë trejat, po e shikon atë protestën atje, po është do ditë një përplasje, një përbalje, çdo të martë këtë bashkia, tani ke këtë tek parlamenti. Nesër. Pardje kishit në Elbasan, qytetar, para një jave kishit në Lushnjë, bllokuan rrugën, po është shumë vështirë të dalin në përkamera, sepse këtu është bllokuar çdo gjë, dhe për isë vërtetës dhe kamera s'po kanë faj,
s'po din ku shkojnë përpara. Dakor, kamerat keni të mund të keni të drejtë për kamera deri diku, po ka një rrjet social dhe secili hedh gjërat e kështu që nuk është kaq e vështirë që protestat apo reagimi qytetar të jetë se të po dalin gjëra të tmerrshme jo më reagimin. Megjithatë, flasim pak për protestën nesër. Kur fillon, çfarë qëllimi ka, si do organizohet? Protesta fillon nesër në orën 10. Është një protestë e cila besimi im është një detyrim edhe ndaj vetes, ndaj familjes dhe ndaj shtetit. Është cënuar siguria kombëtare. Ju thatë me drejtë që është angazhuar forcat për sigurinë kombëtare. Imagjinoni ju sikur të kishin shkuar këta një javë në Fushëkruj. Sa pak vrasje do kishte pasur ajo zonë. Imagjinoni ju sikur të kishin shkuar në Elbasan. Sa tri do kishin shpëtuar. Po për protesta qytetërisht ka një zell të madh. Vjen policia, FNSH-ja, siguria kombëtare, garda, në akuzohen, arrestohen, dhunohen protestues, pse djegin goma. Që ta djegësh pushtet korruptuar, ti nuk duhet të arrestohesh, duhet të dekorohesh. E qartë. Ata protestues janë gjithë për të dekoruar atë. Tu po të kishte shtet, presidenti i Republikës, si më mos bëj një deklarat presidenti i Republikës? Po qarë është ai Fatorino apo president? Po një deklarat, ka ndodhur kjo të është arrestuar gjithë bashkia Tiranës. Ka ngelur ai vetëm atje. Shkon zyrës, vetëm ai është aty të bashkia, s'ka asë një tjetër. Edhe këshilli bashkia ke mbledh online, s'ka aty vetëm kjo është, gjithë tjetë janë burg. Shkon zëvëndës kryeministër nuk e. Ministra në burg, deputet në burg. Del kryeministri thot jam me Sinaloën. Dhe nuk e ka për problem, po thot po ja kam dhënë licencën. Dhe spaku nuk niste tim për këto. Pra, ky president nuk piptin zëri, unë se kuptoj, s'ka asgjë personale. Po ti e ke për detyrë, thuj që ka drejt kryeministrit, thuj që a duash. Po është një situatë alarmante, po shpërthen gjithë bota. Raj 3, nuk është një lobim që mund bësh. Është shteti italian, raj 3. Është RTSH-ja këtu tek ne. Nuk e bën opozita, si shdonin të nëzirin sa gazetarut, sot, në konferencën e Melonit me Edi Ramën. Pra, protesta nesër, për shkak të këtyre arsyeve, çdo qytetar është me drejtën e Zotit të ndërmarrë çdo hap që do. Me këtë çdo hap që do, se kemi parë Molotov para bashkisë, do ketë edhe elementë të tillë, do ketë nesër? Ne kemi pa gaz lociellës në dhomat e foshnjëve 3 muajshë, unë kam qenë prezent. S'ka bërë njëri zhurmë për këtë. E kam quar në prokurori unë atë, s'është arrestuar asnjë. Më thoni ju, është drejti edhe është gaz lociellës një foshnje 3 muaj? Në mënyrë absolute jo. Po si ka mundësi që nuk flitet për këtë? Por unë pyes për nesër. U dishka një der e bashkisë Tiranës, kanë bërë një 20 arrestime atje, sikur do gjenë e kriminelit madhë. Më thashe dhe jepo, sikur tishtë me unduar kjo polici. Dekor, pra nesër në strategjin tuaj, si do tje, do të ketë protest bërënda në parlament e shoqëruar me protestën jashtë, si është plani? Pa tjetër, deputetët duhet bënë reagim të ashpër brënda parlamentit. Dhe ne jashtë ti, dhe t'jemi në koezion të plot, dhe do t'jemi në koezion të plot. Mendoni që kërkesa që ka opozita të largohet Rama dhe një qeveri teknike, mund të arrijet me anë të një presionit të tillë? E besoni? Apo ju do të tentoni pavarësisht se duket që mund të keni një mendim të ndryshëm, ndoshta? T'jemi sinqert, unë nuk jytek ata që them që unë besoj që do ndodhi kjo ajo, por unë di që ajo çfarë duhet ndodhi është që kjo qeveri duhet bie. Deri në këtë moment, ideja ime dhe mundësia ime është që unë të dalë dhe të protestoj. Në qoftë se nesër do të kem një mundësi më shumë, do të bëj dhe më shumë. Por të bijem dakord, në një situatë të tillë, ku ekonomia është katastrofë, populli po largohet, rinia është larguar komplet nga arsimi, shëmbuj po marrim çunat e drogës, narkotrafiku, trendi është bërë plagosja, më shpejt të vinë të porosit një vrasje se një pitë sot në Tiranë. Është katastrofë, po s'ne si jemi ky lloj shteti. Populli shqiptar nuk është kështu. Nuk janë shqiptarët këta. Ne jemi popull që për hir të vërtetës, po kemi emigruar në gjithë botën, po kaq pak sa jemi, po në gjithë botën e na njihet emri, po jo për keq, mos na njihet si njerëz, ne kemi në Greqi kanë miliona shqiptar janë punojnë me ndershmëri. Tani për shkak se i merr ky këta, i fut në parlament, i fut në për biznese, bëjnë 2-3 hotele këtu dhe na i bën famshëm. Edhe duhet quhemi ne si popull trafikantësh, sepse do ky, se ky thotë u sulmua Shqipëria, jo më zotri, u sulmi, s'kan lidhje shqiptarët me drogën, lidhje me drogën ke ti, ç'pun kanë shqiptarët me durim bamin ke ti, ç'pun kanë këta me bajrat, me bajrat ke lidhje ti,
Çpun kanë këta me drogën? Çpun ka Shqipëria me drogën? Me drogën ka lidhje ky. Kanabisin nuk e bën shqiptar, me kanabisin e bëri Sajmiri jot, e bëri ti, e bëri Arben Armetaj, e bën sot të, po prapo, të, po. E gjithë ministria dhe qeveria e këtij është mbytur. Dakor, po. Në qoftë se do flasim politik, po. Do themi që 13 vjet, 12 vjet, 3 mandate e lati ju këtë. Tre opozita ishte përballë. Po ne nuk themi që ka fajin opozita. Jo, nuk ka rëndësi. Tani sot e tutje iku. Kjo është një histori që unë mund të flas kështu ju ashtu. Historia fillon sot e tutje. Me këto protesta, jo, me këto protesta ju arrini dot të në 2025 të paktën të bëni rotacion. S'ka rëndësi vetëm apo me një aleancë opozitare apo të gjendet një formulë dhe ta rrëzoni dot Ramën. Unë mendoj që çdo faktor opozitar i vërtet është i nevojshëm në këtë luftë. Kur flasim për interes kombëtar, patjetër un kap njerëz që mund t'i kem qef, mund mos t'i kem qef. Po duhet nuk është për çështjet, nuk po i fton në ditëlindjen. E kuptoj. Tu bëhet fjalë për interesat e shtetit, që si ka se kush vjen, për sa kohë është kundër narkoshtetit. Ne jemi ata që duam të bëjmë shtet. Përballë kemi narkoshtetin. Për të bërë shtet duhet rrëzojmë narkoshtetin. Kush do shtetin, le të na bashkohet. Kush do ligjin, le të na bashkohet. Ju garantoj kjo opozitë nuk kërkon asgjë më shumë se sa respektimin e ligjit. Po nuk ka vend të botës që mund të jetë një opozitë kundër drejtësisë apo kundër ligjit, sepse opozita ato mbrohet se nuk ka pushtet, nuk ka fuqi. Unë nuk jap dot tender. Unë kam aq mundësi të jap tender sa keni dhe ju. Unë kam po aq mundësi sa keni dhe ju që të drejtoj policinë apo të drejtoj krimin, se s'kan pushtet. Opozita. E kuptoj. Por ne duhet të biem dakord që ka nevojë në Shqipëri për një bashkim, po dhe qytetarët. Partia Demokratike është aty dhe ne i dalim garant qytetarëve, ne nuk i lejmë qytetarët në rrugë. Personalisht unë kam bërë 420 ditë, po të thirrëm në protestë ne na ke atje. Mëngjes, drek, dark, kur tjetë, për të bërë luftën. Unë nuk e di a fitoj dot nesër apo jo, po fitova nesër. E di angazhimin tuaj. Po fitova nesër, do dalim prapë pas nesër. Rëndësi ka që flamuri bardh nuk mund të ngrihet sepse bie Shqipëria. Ne duhet ta ndajmë, o do ketë Shqipëri, o do ketë narko Shqipëri. Dekord, kjo proteste nesër me do pasohet nga protestat o tjera, do të nisni, apo tani është verë për para në fakt dhe nuk... Tani, përmendimin tim dhe është një diskutim, nuk bëhet fjalë ma do ketë protesta, aksioni opozitar nuk do të ndalet, se është dimër se është verë ka pak rëndësi. Dekord. Në format janë të ndryshme. Pa tjetër, në rastin konkret, ishte ajo që farëndodhi me raportin tronditës të Raj 3, cili detyron çdo qytetar dhe ne patëm një presion të jashtëzakonshëm edhe nga baza e partisë që duhet të dalim në shesh. Se se mund të lejojmë që kjo të shkojë dhe të kalojë në fshehtësi. Më fal, a e pa sot atë ngjarjen se ku do i sillin këta, thotë se shikoni në çfarë shteti po i sillin. Deputeti pa. Italian. Pa. U gjakos nga bodyguardat e Edi Ramës. U gjakos nga bodyguardat e Edi Ramës. Në momentin që doli Meloni nga makina dhe i tha kujdes, se është deputet italian, se po t'ishe shqiptar, s'ka problem, se këtu edhe kanë vrarë deputet shqiptar, dhe është po e njëta parti që i vret, por, doli dhe tha, është deputet italian, ata u tërhoqën. Po këtyre emigrantëve që do vinë, pa dinë në imam, që u bëjnë ta? Po mirë, çfarë sigurie ka për jetën aty? Sot mendojmë pak edhe për sigurinë aty. Jo, janë marrëveshje të nënshkruara mes dy ministrave respektiv, mes dy shteteve respektive. Ata nuk e gjetën dot qetësi në Francë. Në Francë nuk patën siguri për jetën. Në Londër sot, a e dini ju që 128 fëmijë shqiptar kanë humbur në kampet e azilit në Londër. Nuk kanë siguri këto kampe. Dhe është tmerra ajo që po ndodh me qytetarë. Nuk mund të zhvendosësh ti popullsinë dhe të ndryshosh popullsinë sipas qefit. Nuk je Zoti, ato janë punët e Zotit. E di Zoti ku të ka vënë, ku të lindesh dhe ku të jetosh. E kuptoj, po është me vendim qeveria ato, merr një popullat dhe çon në Shqipëri. Është dhe politik. Pa dashur të hap një debat sepse ndoshta do duhet një panel tjetër, por është dhe politik, është dhe presioni Bashkimit Evropian, është dhe aderimi ynë nesër pas nesër në BE. Asnjë presion s'ka nga Bashkimi Evropian që merri dhe çon në Shqipëri. Këtë ka kërkuar vet, ka dal vet, i ka kërkuar dhe vazhdon të kërkon dhe të tjerë, sepse ky do parat. Shiko, Edi Rama në rangun ndërkombëtar ka luajtur në mënyrë të shkëlqyer fal një mbështetje që ai ka nga Open Society Soros, me të cilin po përballet Donald Trump. Donald Trump në Amerikë thotë, deklaron vetëm para 4 ditë, drejtësia amerikane është e kapur nga George Soros. Kur e thua këtu që drejtësia në Shqipëri është e kapur nga George Soros, ti je anti-amerikan. Shikoni çfarë
Lojën është ngritur dhe çfarë filmi është ngritur në Shqipëri? Një njerëz që u akuzuar për 34 akuzat ju vërtetuan në aspektin penal, nuk ndikohet gara e tij presidenciale, janë të ndara, por ai është i vërtetuar që atë kanë është i dëmtuar moralisht. Dënuar, më fal një sekond, atë kanë dënuar, po ai vazhdon fushatën. Sali Berishën nuk e kanë dënuar, po nuk bën dot fushat, nuk del dot nga shtëpia. E po janë dy sisteme të ndryshme. Edhe kjo bluzë tani është kthyer më shumë se sa një mesazh për Fri Berisha, po është kthyer në një provë që ne jetojmë në narkoshtet. Ky mesazh është tani prova që këtu ka narkoshtet, se nuk ka vend të botës që ti mund të mbash në mas arrest shtëpie liderin e opozitës kur ty të ka dalë gjithë qeveria e përfshirë në Sky ECC nga Taulant Balla, te Olci Rama, te Belinda Balluku, te Olta Gjaçka, te Burri Oltës, se këta janë Jallau na ruajti gjithë si familje futen. Këta futen si familjet e vjetra të Koza Nostrës. Pra, këta janë të gjithë të përfshirë në drogë, vetëm që arrestohet Sali Berisha, që i ka denoncuar gjitha. Shikoni pak, dhe nuk e nxjerrin mediat më shumë përshtypje. Tek Sky ECC, Durim Bami është shumë i shqetësuar sepse na ka ekspozuar Sali Berisha plantacionet e kanabisit. Që dilte qeveria dhe thoshte jo, s'ka plantacion atje. Folëm e nisëm për protestën, duhet ta mbyllim protestën nesër në orën 10 tek parlamenti, ju nisni protestën. Si brenda parlamentit dhe jashtë parlamentit, brenda deputetëve të opozitës do kërkojnë largimin e Ramës, qeveri teknike pritet për t'u parë se si do të jetë reagimi. Jashtë ju do të vazhdoni, keni marrë leje për 5 orë, besoj se kaq do vazhdoj, nuk do të ketë të zgjatë. Ajo do të mbyllet kur vendosin njerëzit. Kur vendosin njerëzit. Por unë do të them këtë. Nesër protesta duhet të jetë më fortë se sa ishte dje. Dhe në qofë se ka nevoj për pas nesër, duhet tjetë më e fortë se sa duhet tjetë nesër. Për shkallëzimi, për të mbrojtur interesin kombëtar dhe për të mbrojtur vetën, qytetarët i kanë dalë borgjit kësa qeverie. I kanë thënë disa herë, bol. Kjo qeveri s'merr vesh, ligj nuk ka, kushtetut nuk ka, atëherë e kanë qytetarët në dorë. Në takon ne, opozita do tjetë në kryet betejës dhe qytetarëve ne do t'i rrim aty, nuk i lëvizim. E qartë. Unë të falenderoj shumë Klevis që isha me ne. Isha me zotin Klevis Balliu, është shefi organizativ i Rrit Themelimit, foli për protestën.